Ditën e sot me bën 25 ditë nga fillimi i pushtimit rus ndaj Ukrainës. E ndërsa Rusia thot se e bën për të ruajtur veten nga një Ukrainë në NATO, armiku numër 1 i Federatës Ruse. E ndërkohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britanie Madhe akuzojnë presidenti Putin si pushtues dhe kanë vendosur një muri bllokimesh dhe përjashtimesh ndaj Rusisë. Nga anë e tij, presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky insiston se duhet të ulemi me Putin për të gjetur një zgjidhje, sepse sa më shumë vonohet, aq më shumë fatalitete do të ketë për popullin e Ukrainës, por edhe për Europën. Në vijën e parë të sulmit antirus, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Britania e Madhe, por edhe shumë shtete europiane. Donë se disa vende anëtare të NATO si Gjermania, Italia, Hungaria, Turqia, Greqia kanë manifestuar një kujdes të madh në raport me Rusinë. E ndërsa Serbia, e cila mbetet miqja më e ngushtë e kryeministrit shqiptar Edi Rama, nuk ka pranuar të dalë kundër presidentit rus Putin. Madje presidenti serb Aleksandar Vučić është shprehur se sido që të ndodhë, populli serb do të jetë me Rusinë. Shqipëria është në vijën e parë të frontit antirus, duke zbatuar çdo porosi amerikane. E po ashtu Kina dhe India, dy shtetet me numri më të madh të popullsisë në botë, janë anuar nga Rusia për interesa strategjik por dhe ekonomik. Në kontinentin amerikan, Brazili dhe Meksika nuk kanë pranuar embargo ekonomike ndaj Rusisë. Mirë po lufta po vazhdon në ashpër në Ukrainë, dhe Rusia nuk ka ndërmend të rriqet derisa të arrijë qëllime strategjike për interesat e saj. Të gjitha llojet e armëve po përdoren, përjashtuar vetëm bombën atomike, dhe po ushtypën butonat bërthamor, bota shkon në luftën e tretë botërore dhe fundi do të jetë i tmerrshëm për njerëzimin. Ndaj duhet gjetur një zgjidhje, e cila duhet të vijë nga bisedimet në tavolinë. Zelenski deklaroi sot se është gati të negociojë me presidentin rus Vladimir Putin, e po ashtu paralajmëroi se nëse ndonjë përpjekje për negociata dështon, kjo sipas tij mund të nënkuptojë se lufta midis dy vendeve do të çojë në një luftë tretë botërore. Настав вирішальний момент, раз і назавжди закрити. Jam gati për negociata me të. Ishe gati për dy vitet e fundit. U mendoj se pa negociata ne nuk mund t'i japim fund kësaj lufte. E nëse ka vetëm 1% mundësi që ne ta ndalojmë këtë luftë, u mendoj se duhet ta shfrytëzojmë këtë shans. U mund t'ju them për rezultatin e këtyre negociatave, ne po mbasim njerëz të pafajshëm në teren. U shprehën ndër të tjerë Zelenski. Pra pale Ukrainës po ofron pakt me Rusinë në mesin e luftës. Pasi po vritë mira njerëz dhe po shkatërrohet një shtet me 44 milion banor. Negociatorët mes Rusisë dhe Ukrainës u përfol një herë presidenti turk Erdogan dhe një herë kryeministri i Izraelit, e ku ky i fundit ishte në Moskë dhe takoi presidentin Putin më në kulmin e pushtimit. Nga ana tjetër, Kina nuk pranon rolin e negociatorit, ndaj dhe pritet se kush mund të luajë një rol ndërmjetësi të besueshëm për palët. Sepse sa më shumë ditët kalojnë, aq më e përgjakshme do të bëhet lufta midis tyre. Mirë po rreziku mbetet i përditshëm se mundet që Rusia e rrethuar nga të gjitha anët e Europës me bllokad dhe kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës po rrethojnë me sanksione, nuk është çudi që frika analistëve ushtarak europian të bëhet realitet. Pra që Vladimir Putin të shtypi butonat bërthamor ndaj disa shteteve të Europës. Ndaj duhet çdo negociat, çdo marrëveshje mes palëve ndërluftuese, që të mbyllet kjo luftë mizore dhe që bota të shpëtojë nga shkatërrimi bërthamor. E nëse nuk shuhet kjo luftë, njerëzimi merr fund nga lufta bërthamore. E kështu do të ngelen vetëm disa kryetar shtetesh në tunelet e tyre anti-bërthamore nëntokësore, ku të cilët do të dalin si urita nga nëntoka, kur asgjë të mos jetë gjallë në planet.